Përshëndetje, jam Hurie Türkyilmaz, studente në Fakultetin e Shkencave të Ushqimit dhe Bioteknologjisë në specializimin e nutricionit. Sot do t'ju tregoj tre faktet kryesore pse ju duhet ta zgjidhni UBT-n në kampusin e Prizrenit. Fakti i parë dhe më i rëndësishmja është stafi. Bashkëpunimi me stafin. E kemi një staf të mrekullueshme ku ne si student vazhdimisht e kemi mundësinë të bashkëpunojmë dhe të jemi në kontakt me stafin. Fakti i dytë është bashkëpunimi me industritë. Studentët e UBT-s gjithmonë e kanë mundësinë që të punësohen menjëherë në industritë e ndryshme në mbarë Kosovën. Fakti i tretë është bashkëpunimi me universitetet e jashtët, ku ne si student kemi mundësinë të bashkëpunojmë edhe me studentët e jashtët, por edhe me profesorët e fakulteteve të ndryshme. Eja dhe bashkohu me kampusin e UBT-s në Prizren.